Mirë se erdhët në program të dashur teleshikues. Përpara se të filloj me të ftuarin tim të parë, I cili natyrisht gëzon statusin e një njeriu shumë të rëndësishëm në këtë vend, ne e njohim të gjithë, e shohim shpesh, jo vetëm nëpër intervista zyrtare, por edhe nëpër prani interesante jo zyrtare, të cilat bëhen lajm, dua që të marr një shkas në diskutimin e fundit që është bërë për median, pse ajo duhet jetë e mirë, e vërtet, e fortë dhe e pa kompromis që demokracia të jetë e shëndetshme. Për këtë kam vendosur t'ju tregoj një pamje televizive, t'i referohen BBC-s, diçka që studentët e komunikimit e njohin mirë për shkak se për të ne flasim vazhdimisht, po dua ta ndaj edhe me ju. Po ta shihni me vëmendje, njeriu që shihni në ekran quhet Jeremy Paxman, ai është gazetari I BBC-s, është gjithashtu shkrimtar që ka bërë profilin e britanikëve. Ky është një ish ministër I qeverisë, Howard. Kjo intervistë në pamje të parë vizive nuk ka ndonjë ngjarje të jashtëzakonshme, por do të kisha dashur, të dashur teleshikues, që ju ta shikni sidomos se sa herë I bën të njëjtën pyetje Jeremy Paxman ministrit Howard dhe pse ai është aq këmbgulës dhe I pa kompromis për të marrë përgjigjen që ai mendon se duhet të marrë. Shohim për një sekond bashkë. I was not entitled to instruct Derek Lewis, and I did not instruct him. And Did you threaten to overrule him? The truth of the matter is that Mr. Marriott was not suspended. Did you threaten to overrule him? I did not overrule Derek Lewis. Did you threaten to overrule him? I took advice on what I could or could not do. Did you threaten to overrule him, Mr. Howard? Scrupulously in accordance with that advice. I did not overrule Derek Lewis. Did you threaten to overrule him? Mr. Marriott was not suspended. Did you threaten to overrule him? I have accounted for my decision to dismiss Derek Lewis Did you threaten to overrule him? Detail before the House of Commons. I note you're not answering the question whether you threatened to overrule him. The important aspect of this, which it's very clear to bear in mind... I'm sorry, I'm going to be frightfully rude, but... Yes, you can... I'm sorry. It's a quite straight yes or no. Question and I would give you an answer. Did you threaten to overrule him? I discussed this matter with Derek Lewis. I gave him the benefit of my opinion. I gave him the benefit of my opinion in strong language. But I did not instruct him because I was not entitled to instruct him. I was entitled to express my opinion, and that is what I did. With respect, that is not answering the question of whether you threatened to overrule him. It's dealing with the relevant point, which is what I was entitled to do and what I was not entitled to do. And I have dealt with this in detail before the House of Commons and before the Select Committee. But with respect, you haven't answered the question whether you threatened to overrule him. Well, you see, the question is what was I entitled to do and what was I not entitled to do? I was not entitled to instruct him, and I did not do that. She said you were extremely... Miratere, kjo ishte ajo përleshje gazetareske e gjatë ku gazetari Jeremy Paxman I bën shumë herë të njëjtën pyetje ministrit. Pyetja për pyetjen që ne bëjmë është pse është hyjnore, pse ka rëndësi pyetja. Jo domosdoshmërisht pse ajo nuk merr përgjigjen që meriton, po pikërisht sepse guxon për të futur në disa zona interesante të cilat njeriu shpeshherë tenton që le të themi t'i mbajmë private, të mos I deklaroj. Ai jo domosdoshmërisht është I interesuar. Për këtë shkak, pyetja merr një rëndësi të jashtëzakonshme. Gazetarët e mëdhenj nuk janë dalluar për elegancën, për artikulimin, për kulturën informacionale ose edhe për stilin e sjelljes. Një pjesë e mirë prej tyre janë dalluar sepse nuk kanë bërë asnjëherë asnjë kompromis me pyetjen. Mirë, kjo ishte pjesë e monologut tim. Tani duhet kaloj tek I ftuari im I parë. E për të kam rezervuar disa pyetje interesante, duke patur parasysh që ky show është shumë I stilit amerikan, ka filluar me Johnny Carson e pastaj amerikanët si David Letterman, Jay Leno, Oprah Winfrey, Jon Stewart bëjnë pak a shumë të njëjtën gjë në këtë bisedën me një publik të ngrohtë. Jam I bindur që ai më shumë se sa do të jetë I qiltë sepse jam I bindur që do të jetë kështu, do të shijoj këtë intervistë në show. Ai është ambasadori I Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zoti Aleksander Arvizu. This is the audience. I see they respect you, which I really, I like it very much. Mr. Ambassador, Thank you very much. please have a seat, and I'm really thrilled
Thank you. to You're very finally kind. talk to you. Well, how do you feel in television, generally? Generally, I enjoy it, but it's great to be here. This is a great show. Thank you very much. I wore a special tie for the occasion. I hope you like the tie. I really like the tie. I'm going to be diplomatic. Every time I ask people about Adi Krasten, the response they give is, "What a showman! What a showman!" And I think that's a real tribute to you. I don't know whether I should consider it a compliment or, I don't know, the showman. It's a part in the showman I don't trust. I don't know why, but this is my feeling. I think it means you're very talented and you're very respected. But you've paid respect and tribute, and you've been good to many of my colleagues. And this is very ambassadorial in some sense. But other than that, I guess, Mr. Ambassador, you know now Albania better, is it so? You know, I feel like I'm learning a lot. Today's May 8th. Did you know that? But of course, this is the reason you're here. Okay. I'm learning a lot, but there are still a lot of gaps in my knowledge. For example, I love Albanian costumes, and I know that costumes are very distinctive and particular to a region. But if you had someone here and said, Mr. Ambassador, one is from Gjirokastër, one is from Korça, one is from Shkodër, I'm not sure I could pick them out, and I should be able to. So I think one of the things I'm trying to do is understand, you know, the important things like folklore and traditions and culture. That's important to have an understanding of the country. But I guess my understanding is that my very own Albanian political elite, they wouldn't allow you to spend time about folklore and everything. They should give me some time off. They want you for themselves very much, eagerly. So I guess. Probably because of the importance that United States of America has now in the world's affairs. You did some days ago a very good speech about the importance of a healthy media. Mm-hmm. I'm going to ask you a question. Despite the public television who suffers alone until it's very late, what do you sense, Mr. Ambassador, it's a faulty step or any wrongdoing of the Albanian media? Well, first of all, I certainly acknowledge, as I indicated in the op-ed editorial that was carried by a lot of papers, and I'm grateful for that, and reported on by the media. There are some positive things, many positive things. I do meet with a lot of journalists. I feel that they're very candid and frank with their opinions, which I appreciate. And when I look through the papers, look on the television, I see a lot of different types of opinions expressed. So that's a good thing. I think the basic information that is available to Albanians is a positive one. But I think, for me, one of the main sources of concern in Albania is there are a lot of distortions. It's less censorship and more distortions. That is, it's not exactly an open or free market. We know that there are some powerful business interests behind this paper or this station, or maybe they're connected. A political party or a movement may also be connected, and you'll have silly things, like politicians from one group sort of boycotting, you know, showing up on the program of another, or maybe the station not inviting, you know, so that's the kind of distortion that I'm talking about. That's, I think, a little bit unfortunate. In your opinion, is it because of the unregulated environment, or do you sense it's a little bit of a personal choice, and or maybe, I don't know, I would call it something not defined? I think it's more the latter, quite honestly, and not so much the problems with the legal framework. There are some issues with the legal structure here. I think the libel laws or
the tools available to punish people, maybe that needs to be looked at a little bit more. I think that sometimes the punishments seem a little bit more harsh than they should be under the circumstances. But, and I don't want to be too critical, but I think that for some media outlets, for some individual journalists, they're kind of like an extension of a political force. And I think in a healthy democracy that there ought to be a little bit of separation between the two. I think in a healthy democracy, there should be a certain skepticism towards all politicians, certainly the ones who are governing the country, but also in the opposition. In the beginning of your mandate in Albania, and I'm going to be frank about this, we, the public, the audience, perceived that the new American ambassador, in the first days of his working in Albania, wasn't very direct to various sides of the political arena. But now, after 1.5 years that you are in this country, almost, I not only understand what you're doing, Ambassador, on behalf of your government and country, but to be honest, I really, really support it. In the sense that you are not willing to be a part of the jungle. You are the representative of another country. But yet, we're going to America now. And the news has been that the Prime Minister and the head of the opposition went to America meeting the State Department officials or congressmen, people of a certain importance, etc. There was much speculation in Albania. What was said, how was said it? And then I'm going to ask you, was Secretary of State Mrs. Clinton very direct, very clear to the Prime Minister of this country? That's a good question. First, if I could, just going to your earlier point, I appreciate very much the kind word. And if I could just take this opportunity to, in a minute, sort of explain, understandably, people in Albania have strong views about politics, and Americans do as well, about their own politics. And in Albania, sometimes I get the sense that, it's winner take all, or defined another way. If you're not completely with me, then you're against me. There's no real middle ground. And so I thought, rhetorically, how could I explain this? And so take the Prime Minister, for example, who's very popular with some people, not so popular with others. There are some people who come up to me and say, you know what? We think you support Salih Berisha, that you want Salih Berisha to do well. And you know what my answer is? You are absolutely correct. I want very much for him and the government to do a good job. I want for him and the Democratic Party to do well. I also very much want Mr. Rama and the socialists to do very, very well. I want all of them to put their best foot forward, to be in a position to articulate their policies, what they would do for the Albanian people. So if the accusation is, you want Mr. Berisha to do well, my answer is, that is correct. Or you want Mr. Rama to do well? Yes, that is absolutely correct. Which, as a matter of fact, is understood now in a wide range of the population. And what about the clear shot of a message coming from State Department or other American institutions? I was in that meeting, and you'll understand my not being able to go into a lot of detail, but I thought that Secretary Clinton made very clear the United States' complete support for the Albanian people, appreciation for this wonderful country and its contribution to regional stability, what it's doing as a member of NATO, for the many advances that have taken place here over the past 21 years. But I thought she was also very clear in expressing our hope and, in fact, some of our concerns about
some of the stalled progress in areas like fighting corruption, like rule of law. So I thought that the messages were quite clear as to how they were received. You know, everyone's a little bit different. Some people hear what they want to hear. Some people understand exactly what is being said and act accordingly. So you would have to ask another guest about that. But I thought that the United States message was very clear. I know generally, I mean, I'm enjoying very much the way you're talking to me in this interview. I can understand the ambassadorial behavior should be careful and elegant. Some details are not to be, you know, discovered to the main public. But then I'm asking you a very direct question, even though I know the answer. Do you know now, in this moment, the name of the future president of Albania? You know, English is a very interesting language because that could be interpreted one of two ways. One is, do I know who will be the next president of Albania? Or do I happen to know the person, whoever it is, who will become the next president of Albania? Let me be precise in English. The second one was my question. I don't know. Maybe. Maybe. I only know Mr. Chani's list. It's not just Mr. Chani's list, but you know, there's the list. So I see Speaker Topali, Mr. Nano, Mr. Mehta's been mentioned, Artuje, Fatos Libonia. I know who they are. So if it's one of them, I'll say, yes, I happen to know who the next president is. But I have to be honest, some of the names I don't, are people I've not met or don't really recognize. So naturally, I do ask my staff at the embassy, I say, who is this person referred to? Or in this newspaper, you know. And to ask an Albanian who another Albanian is I don't think it's a good idea, generally, because we don't speak highly about ourselves in other environments. This is a lame joke, but from what I understand, based on earlier precedents, oftentimes the person who emerges as the president is not somebody who is talked about in the beginning, right? He comes right inside the sleeves. Yeah, it's kind of like you would say, if it were a horse race, it'd be a dark horse, a long shot, not somebody that people considered, or not. So I guess that's what makes it interesting. And you're curious to know who this guy or girl will be, of course. Oh, I'm very curious. You know, again, it's part of the political process, so that's interesting. I'm eager to see how this plays out because I know a lot of people talk, but it's also important for the country. Christiana Manpour at the CNN made an excellent interview with the former Secretary of State, Madeleine Albright, largely loved in this country and Albania and Kosovo. And then I was very impressed by a specific notion that the United States of America not every time is allowed, or it's not possible at every time to reach a moral judgment about things all over the world because of the tradition of the countries, you know, Syria, other traditions, Kosovo, Albania, wherever, you know, things happen. And then she talked about a gray area of judgment and decisions. Now, are memorable those images with Ambassador Arvizu rolling up the sleeves to watch the voting process. And then, can I say, you rolled them down again without any explanation? Well, that's an interesting way to introduce what happened a year ago. 2 points. You know, first of all, in some ways, politics and diplomacy are two sides of the same coin, where I think the goal is to achieve what
is possible, with some moral principles, with some guidance. And that means that compromises have to be reached. And people who are not willing to compromise probably shouldn't be involved in politics, and they probably shouldn't be involved in diplomacy. Secondly, as for what happened last year, I remember on May 8th, there was a great sense of hope and optimism, a little bit of anxiety. And we all know what happened in the ensuing days. Let me just fast forward to today. The Parliament has made a lot of progress on electoral code reform, on parliamentary rules of procedure. But right now, they seem to be stuck a little bit on what we all knew would be difficult issues, namely the composition and role of the Central Election Commission and the dispute resolution mechanism. That is, when there's a dispute, when it looks like one candidate is ahead by 10, or then after a judicial procedure, the other one's ahead by 86 or whatever. How do you resolve that kind of dispute? And I think the process that we saw last year indicated there, it's not a fully satisfactory process. And so that's why I'm hoping that with the assistance of OSCE and ODIHR, Council of Europe, Venice Commission, that there will be the will to figure out a way to improve the system, improve the functioning of the CEC, maybe even change the composition of the CEC, as well as the dispute resolution mechanism. There's room for improvement. Yeah. I guess this is a sign of their approval about that. Very sensitive audience and population, much more than we probably perceive inside the offices, isolated offices, and in some sense isolated politicians from whatever happens in their country. I'm heading at the last question, Mr. Arvizu. Yes. Your word is important, yet diplomacy or not, in that golden middle, diplomatically speaking or not, we might be heading, without even knowing, through dark times again. I hope no, but if the president electing and the general elections, if something that has been made repeatedly in this country, so not administering votes or in a proper way, will happen again, will be the case for United States of America, State Department, Mr. Arvizu, the ambassador, to finally set the record straight and strong and clear, and that. I'm concerned about my country. That's why I'm asking this. No, I appreciate the question. And I hope I can give you a fairly direct answer that's also diplomatic. But I do want to answer your question because that's obviously a very thoughtful one. First of all, it's my expectations, or my expectation that the politicians will heed the wishes, the will of the people, and act more seriously on the people's behalf. And there are mechanisms. Take the selection of the president. We have to see how it unfolds. But how the new president is selected, I think, is going to shape voters' perceptions in 2013, whether they support the PS or the PD or a third party. I think that to a certain extent their impressions are going to be shaped by how this process unfolds. So it can be a referendum of sorts. So I always, as an American, believe in the faith of the people to make corrections when necessary. But of course here in Albania, because the institutional mechanism isn't as strong as it could be or should be, then we still need to keep working with that. On the question of directness, on the one hand, I think people look to the United States for leadership
And we need to respond to that. And so, yes, I do hope and expect that if there were some serious issues, concerns, that people would listen to what I had to say and say, you know, he is speaking the truth. He is speaking directly. On the other hand, as the chief American diplomat in this country, you know, what I want is positive change. I want something good to come of a bad situation. You know, frankly, I'm willing to sacrifice my reputation or the reputation of the embassy if it is really going to make a difference. So in other words, I'm not going to say something just because I think it's going to be pleasing to people or because, you know, get some applause for a nice soundbite. You know, the important thing is to try to achieve a result. And if achieving that result means working quietly, maybe toughly, being direct in a private meeting, as you suggested earlier, and if I think that's the best way to go about doing it, then that's probably what I will do. But I hope that in public, that you know, during the rest of my tenure here, people will feel that I am being as open and as honest as possible. I would have the very, very last question to you in front of the audience here. Well, they simply love you. Do you feel sometimes any personal secret urge that you and your lovely wife and your daughter go unguarded, secretly, through the Tirana's streets, having a beer, without thinking of the embassy or about the normal people's curiosity? No? No. Guards? You know, it's hard to have it both ways. And being the American ambassador and having a lot of people come up and say hello and I want to shake hands, take a picture, you know, it's very flattering. And it's a hat, something that you disguise. I know it's not about me. It's about the country I represent. And for that, I'm extremely appreciative and grateful. But sure, there are times when I wish I could just go out in my baggy shorts and go to the park or Tirana Eastgate or something, but I know that somebody might be there with a hidden camera, and so I have to make sure, you know, my hair is not too much, there's not too much I can do with my hair, but, you know, you're always mindful that when you step up, maybe somebody will see you. Mr. Ambassador, thank you very much. Thank you very much. Congratulations on the show. I love the show. Thanks. Okay. Thank you very much. It was the American Ambassador. Thank you. Dhe ne natyrshëm do të qëndrojmë tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku një tjetër ambasadoresh e madhe lëviz ujëra dhe krijon simpati në publik, ajo është Beyoncé. Po çfarë ka bërë përshtypje? Jo vetëm zëri sa i shkëlqyer, por baletet e mrekullueshme, veshjet që cilat i gjen vetë i blen vetë, e ne kemi patur miq e shok të familjeve që kanë punuar me të, si Ergin Kuke për shembull, që ka bërë gjëra të shkëlqyera, i cili gjithashtu ka treguar se ajo vetë krijon gestikulacionin, gestet që flasin shumë, vetëm 3%, vetëm 7% e komunikimit njerëzor bazohet tek fjalët. 93% bazohet tek gestet. Që një pjesë e mirë nuk e din këtë. Por për këtë ka guxuar sot Almenda Hoxha. Ajo është marrë me Beyoncén që këndon dhe me gjestet e saj artistike brenda këngës. E shohim bashkë. Bring the beat in. Stars all the way from here. Can't you see?
se erdhët në pjesën e dytë të dashur teleshikues. Përpara se të ftoj të ftuarin e radhës që është natyrisht një nga politikanët më të rëndësishëm, në mos më i rëndësishmi në Kosovë, është padyshim një nga personalitetet që pëlqejet shumë në Shqipëri, për faktin që është i çiltër, i drejtë për drejtë dhe natyrisht në mënyrë të dallueshme ka një mbështetje popullore. Por përpara ne kujtuam edhe me ambasadorin dhe gjatë javës është folur shumë për median. Me që se jetojmë në periudhën e tweeteve, tweetet sot janë një mënyrë shumë simpatike e komunikimit, shohim bashk disa dhe më lejoni që në fund fare t'ju them njërin i cili nuk është në këtë listë, por një mik ma dërgoi me SMS dhe aty nuk mungon natyrisht sensi humorit. Atëre, shikoni se si janë disa reflektime në raport me gazetarin. Nuk mund të ketë liri shtypi për gazetarët, kur pronarët e shtypit, vetë pronarët kanë pronar. Po, është ashtu. Pastaj, shohim të dytën, televizioni është vërtet mrekulli të sjell afër njerëzit të cilëve nuk do doje t'i afrohesh e kur. Mirë, le të ecim pak më shpejt, gjërat që i fut mirë në mendje e kanë shumë të vështirë pastaj të dalin prej saj. Dhe kjo ndodh nga që televizioni është diktatorial. Edhe pse nuk lante duart me sapun, prodhonte flucka sapuni. Kjo i ndodhë sidomos atyre që flasin në për programe vazhdimisht, ose në të gjithë programet dhe gjatë gjithë kohës. Çdo qeveri ka popullin që meriton, thuhet. Shpresa është në fakt që të ndryshojë populli. Nga që përgjithsisht qeverit nuk e kanë shumë qef të ndryshojnë. Lumi po shteronte nga thatësira, por ai nga mëngjesi në darkë pshertinte na mori lumi, na mori lumi. Mirë, një tjetër është 1 maj. Ishin aq pak protestues sa nuk e prishën dot festën. Pjesa tjetër ishin njerëz që gëzuan pranverën në për ambiente të ndryshme dhe bën natyrisht shumë plera. Disa bëjnë moral duke vënë pikat mbi i, e disa vendosin in para fjalës moral. Për ta kthyer atë në imoral o imoralitet. A nuk i fyejmë ca si shumë ujqirit kur i themi njeriu për njeriu është ujk? Në kohët që jetojmë. Ka vetëm 2 rrugë, ose të mësosh e të djersitesh të marrësh një zanat për të qenë, ose në fund fare, po nuk bëre do të asgjë, të bëhesh gazetar. Mirë, kur i thash Lut Dervishit që do t'i përdorja tweetet e tij se më pëlqejnë, sjellin alegri në studio, e natyrisht edhe publiku i pëlqen, ai tha prit të dërgoj edhe një të fundit. Në raport me bërjen e Nanos president. Nano ka 3 vota, i duhen 68. Ndërkohë, për të zgjedhur presidentin, majoranca ka 68 vota, i duhen edhe 3. Të jeti shqetësuar Nano dhe këtë herë që të bëj lojën e kryeministrit vallë. Mirë. Sot do të përmenden emra të fortë, të cilët kanë hyrë në historinë e Kosovës. Do të përmendet kryeministri, do të përmendet padyshim ndoshta edhe ambasadori Dell e shumë të tjerë. Dhe për këtë unë jam jashtëzakonisht i kënaqur, e konsideroj një nder personal që vjen krye parlamentari i Kosovës, zoti Jakup Krasniqi. Ky është publiku im që dëshiron që t'ju japi një dorë trokitje mbështetëse. Faleminderit shumë që erdhët, unë mirëtoj që t'uleni këtë Krasniqi. I falenderoj shumë kolegët e mi, këtu kisha letrën me pyetjet që kisha bërë për zotin Krasniqi, ma kishin hequr gjatë zonës reklamave. Por unë nuk kam nevojë, sepse i kam bërë vetë që i di. Faleminderit që keni udhëtuar në rrugën e kombit, e cila është me pjesën e paplotësuar Suarek Prishtinë që po e presim të gjithë. Jam shumë i lumtur që jeni këtu. Faleminderit edhe për juve. Ju natyrisht jeni një nga njerëzit më të rëndësishëm të jetës politike të Kosovës, zoti Krasniqi. Nuk e di nëse e konsideroni veten të tillë një herë? Diçka. Neve duke patur parasysh që kemi një krye parlamentare shumë aktive, ju më duke një kundërfigura më e shenjtëruar le themi, e asaj lloj sjellje parlamentare, jeni i tërhequr, e mendoni fjalën dhe njëkohësisht reagoni, siç më duket mua, në kohën e duhur. U gëzuat për rezultatin e hetimeve
të limajt? Sigurisht që jam gëzuar shumë për shumë arsye. Arsyeja para është se Fatmir Limajn e kam pasur bashkëliftar në luftën shërimtare të Kosovës. Kam qenë i bindur se ndjekja që po i bëj me njerë pas luftës, fillimisht nga Tribunali i Hagës, ku pas 33 mujësh ka dali pafajshëm, është liruar. Pastaj njeri që e bëri emrin e tij gjatë luftës, do ta bëj dhe emrin e tij pas luftës, jo vetëm si pafajshëm nga një tribunal ndërkombëtar, por edhe si ministër i Ministrisë së Transportit, një nga njerëzit që ndoshta është më meritori për vazhdimin e rrugës së kombit dhe sukseseve që tregoi në ndërtimin e infrastrukturës rrugore në Kosovë, ju bën një padrejti tjetër kur u akuzuar për gjëja për korrupsion dhe qëllimi ndoshta nuk kishte qenë aty. Qëllimi kishte qenë që një figurë emblematike të luftës shërimtare të goditej për ndoshta arsye politike dhe u godit përsëri me një akuzë tjetër për krimet të luftës. Mund të kishte qenë një nxitje nga brenda ambientit politik madje edhe të partisë së tij për ta hequr pak si qafe? Unë nuk e besoj këtë variant, pasi unë jam një nga njerëzit e parë të Partisë Demokratike të Kosovës, njeriu me funksionin e dytë në Partinë Demokratike të Kosovës, po ndoshta këto janë pazare të ndryshme që mund bëhen nga njëherë në politikë për të eliminuar një klasë politike që është pengesë për ndonjë vend fqinjë. Në këtë rast gjithnjë ka menduar që njerëzit e luftës janë pengesë për politikat e Beogradit dhe për të krijuar klasë politike të pranueshme për Beogradin bëhet ndjekja e njerëzve të luftës. Po unë po tham ndjehem shumë mirë që unë nga fillimi kam qenë i bindur duke e njohur shumë mirë Fatmirin, se ai është i pafajshëm, se ai po ndjekej penalisht pa të drejtë dhe më vjen mirë që më në fund edhe gjykata e Oleksit në Kosovë, e drejtuar nga kryegjyqtari i Britanisë së Madhe, Mbretërisë së Bashkuar, dhe nga gjyqtari ndihmës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga funksionimi i gjyqësisë që është për shembull si në Mbretërinë e Bashkuar, ashtu edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, arriti që vërtet ta shpall edhe një herë të pafajshëm. Këtë konsideroj një fitore timen, gjithsesi një fitore të madhe të Fatmir Limajt dhe ndoshta më shumë se kaq një fitore të demokracisë dhe të drejtësisë në Kosovë. Zotni Krasniqi, ka një jo vetëm një perceptim, tani më besoni mua ka dhe informacione që dalin madje edhe nga ambientet tuaja, se Shqipëria e Kosova janë vendet vogla, fjalët dalin, mund të distorcohen, si shta ambasadori amerikan, devijojnë, transformohen pak, po thelbi mund të qëndrojë. Do t'i bëj një pyetje paralele. Ju duket majoranca e lodhur dhe e dyta, keni ju një ftohje, keni ju një qarje, dhe cila është arsyeja me udhëheqësin e partisë tuaj dhe shefin e qeverisë? Majoranca tek neve nuk do të thuja që është e lodhur, por do të thoja që atë që kam thënë edhe në shumë raste tjera do ta them edhe këtu, se majoranca i ka numrat e deputetëve në legislativën e Kosovës, por vota qytetarëve është të opozita. Pse ndodh kjo, ndoshta shumë kush s'mund ta kupton. Ne i kemi 20 vena të rezervuara për deputetet e komunitetit Pakic, janë 10 vene për deputetet serb dhe 10 vene për komunitetet tjera Pakic, që bëjnë 20. Do thotë, këta deputet vinë me një numër të kufizuar të votave në kuvend. Prandaj vota qytetarëve është opozita. Ne kemi një opozitë mjaft të madhe dhe cila nuk është
ndoshta fati i pozitat se nuk është mirë e koordinuar. Më nuk mund themi se kemi qarje, se kryetari i partisë, zoti Hashim, tha që unë jam sekretari përgjithshëm i partisë dhe fatmirime dhe shumë të tjerë, edhe nga sfera e lëvizjes kombëtare, por edhe nga intelektualet e Kosovës e kem përbërë, e kem formuar këtë parti politike dhe kemi qenë të bindur se interesi i Kosovës, fillimisht ne kemi formuar partinë kur Kosova ishte në administrimin ndërkombëtar, ende nuk mendonim, nuk e kishim pavarësinë dhe ishim të bindur se e rëndësishme është ne të formojmë një subjekt politik, i cili subjekt politik e zhvillon debatin, e zhvillon demokracinë e brendshme, një subjekt politik që i përcakton disa normat të veprimit, do thëtë disa procedura, dhe për cilat zakonisht njerëzit merren vesh, dhe përderisa ka pas një debat të brendshëm në Partinë Demokratike, përderisa janë respektuar procedurat për cilat ishë marrë vesh, realisht ka qenë një ecje, nuk janë shfaqur dallimet nuk ka pas mendim ndryshe, do të thotë, kanë qenë një mendim më i përbashkët. Do ta kishte lejuar PDK-ja një mendim ndryshe, një fraksion? Si pas mendimit tuaj? Po, realisht ne edhe në statutin e Partisë Demokratike e lejojmë fraksionin, ndonë se lideret e partive politike jo gjithherë janë të gatshëm ta pranojnë fraksionin. Megjithatë, mendimi ndryshe, idetë ndryshe duhet të respektohen. Së dhe njerë po thamë, jam i bindur se në ide ndryshe, në mendimet të ndryshe, në debatën e brendshme, në diskutimet e brendshme, në respektimin e procedurave, kjo është demokracia. Kryeministri foli shumë ashpër dhe fort, kryeministri i Kosovës, zoti Thaçi, dhe tha që nuk do të ketë shkëmbim territoresh me Serbinë. Mirë po, ndërkohë, zoti kryeparlamentar, për hir të vërtetës, ka një ndjeshmëri, ka një ndjesi, ka një ide në popullatën e Kosovës me cilën unë kam kontakte të vazhdueshme dhe të gjithanshme, qoftë edhe se duhet i bëni veprimet edhe për shkak të popullatës Shqipërisë, dhe ajo është jashtëzakonisht e ndjeshme tani më, edhe unë e konsideroj bashkimin relativisht pashmangshëm personalisht, po nuk e di nëse koha do m'japi të drejta, po jo. Ka një ide që në fakt shumë çka nuk tregohet. Dhe me gjithë se mbahet ky qëndrim, ky i bëhet për t'i dhënë kohë strukturave qeveritare, që nëpërmjet Amerikanëve, Bashkimit Evropian, të arrihet një marrëveshje me serbët, me qëllim që veriu t'u jepet atyre duke bërë dy gjëra, në fakt, duke sjellë shumë afër bashkimin e Kosovës me Shqipërinë, dhe ndoshta marrjen e zonave Preshev e Medvegj që ne i kemi jashtë. Na i ndani ju lutem, se ju keni informacion të klasifikuar. Sa shans ka që kjo të... A e keni ju totalisht këtë ngjarje në kontroll? Po, të themi se kemi këto ngjarje tërësisht në kontroll, nuk do t'ishte krejt e sinqert. Unë natyrisht si njeri politikës vin nga lëvizja kombëtare për shërim, do të thotë shumë vite para viteve 90 dhe një gjitha programet e grupacioneve të ndryshme politike që kanë ekzistuar në vitet 90, edhe pas viteve 90, kanë pas programin e tyre shqirimin dhe bashkimin e tokave të pushtuara që atëherë mbashin nga Jugoslavia me Shqipërinë. Ky ka qenë programi i politik. Por tani ne erdhëm deri te shqirimi i Kosovës, i atyre kufeve administrativ që ishin vendosur pas luftës së dytë botërore, edhe pse me një ndryshim në ndërkohë pak më vonë. Shqirimin e kemë bërë në sajet e luftës dhe të gatishmërisë njerëzve tanë për të flijuar ose për të dhënë gjithçka për lirinë e vendit vet dhe të kombit të vet. Por e vërteta është se ne lirinë e kemi fituar, qërimin e kemi fituar edhe në sajet e një mbështetje ndërkombëtare. Dhe kanë qenë në disa fazën e për të cilat kemi kaluar si shtet i ri në Kosovë. Dhe gjitha këto, ose shumë nga këto i kemi bërë në koordinim me faktorin e jashtëm,
në koordinim me komunitetin ndërkombëtar, jemi ardhur deri të bisedimet e Vijenës, që përgatitën mundësinë që Kosova ose përfaqësuesit e saj ta shpallin Kosovën shtet pavarur dhe sovran. Por një gjë që duhet ta kuptojmë është kjo, se para se të fillonin bisedimet e Vijenës ne kemi një deklaratë e grupit të kontaktit, përfshirë edhe Rusinë, se një deklaratë që jep parimet mbi bazën e të cilave do të zhvilloheshin bisedimet e Vijenës. Dhe këto kanë qenë 3 parime kryesore. Nëse nuk do të ketë kthim në vitin para vitit, do të thotë qershorit vitit 99, nuk do të ketë ndryshim të kufejve dhe do të thotë Kosova nuk do të bashkangjitej asnjë shteti tjetër. Këtu shumë kohë është menduar se fjala ka qenë vetëm për Shqipërinë, po në fakt duhet të kuptuar që zakonisht nuk e kanë pas mendjen ke Shqipëria. Nuk do t'i bashkohet as Shqipërisë as Serbisë. Ndoshta këtu kanë qenë ajo edhe mbi bazën e këtyre parimeve janë zhvilluar këto bisedime dhe pasi Rusia vendosi veton e saj në Këshillin e Sigurimit, se ideja ka qenë që në Këshillin e Sigurimit të shfuqizohet rezoluta 1244, të bijet një rezolut tjetër që e një Kosovën shtet të pavarur dhe sovran. Fundit ky ka qenë dhe propozimi i presidentit Ahtisari, pasi nuk ka shkuar varianti i parë, ka mbet varianti i dytë. Dhe varianti i dytë ka qenë që përfaqësuesit e zgjedhur nga qytetarët e Kosovës në Kuvendin e Kosovës ta shpallin Kosovën shtet pavarur dhe sovran, dhe kjo ndodhi me 17 shkurt 2008. Kur e kam pas pyetur një herë Ramush Haradinaj, a do të bëhesh kryeministri i Shqipërisë, ai tha fon. Edhe u bën fakt kryeministri. Unë dua t'ju bëj juve një pyetje të ngjashme, po gjithsesi të rëndësishme. Keni ju, zotni Krasniqi, një ambicie personale për të bërë presidenti i Kosovës? Ju ka shkuar ndonjëherë në mendje? Po njeri kur hyn në politikë dhe hyn politikë për të avancuar, për të marrë pozita që në shpeshherë pozitat i kanë dhe përgjegjësitë e veta. Dhe natyrisht kur njeriu disa vite, ndoshta edhe me dekada, është angazhuar për të dhënë kontributin e tij për vendin e vet, për popullin e vet, ndoshta një përmbyllja më e mirë e atij angazhimi politik është pozita më e lartë e shtetit. Dhe natyrisht këto pozita sigurisht që nuk është lehtë të kundërshtohen. Më pëlqeu kjo elegancë parlamentare deri tani. Shoqëritë tona janë shumë të ngjashme. Unë i them djemve e vajzave të reja të Kosovës, edhe të Shqipërisë, të cilët nuk e di pse shpresoj që duke e njohur njëri tjetrin, do kuptojmë që ai kufiri është vendosur artificialisht dhe ne mendojmë njësoj, sillemi njësoj, ndjejmë njësoj, gabojmë njësoj, smësojmë njësoj, tradhtojmë njësoj, ose kemi ambicie të njëjta. Tani, ju jeni një personalitet i rëndësishëm i politikës kosovare dhe këto kohët e fundit është diskutuar shumë bashkimi me Shqipërinë. Aq sa ka dhe armiqtë e tij tani edhe në Kosovë, po ndoshta edhe në Shqipëri, meqense nuk di, atje nuk e di pse më duken pak ma hapur ata që nuk e presin këtë logjik. Në rast të një bashkimi të Kosovës me Shqipërinë, si e mendoni ju nga pikpamja politiko-strukturale e infrastrukturës politike o parlamentare? Çfarë duhet të ndodhte? Një senat me 2 parlamente, me një president, që po tjetë ai që mendoj unë, i merr dhe votat tuaja, mund të ri 17.000 vjet edhe nuk ka zot në botë që e luan, apo ky bashkim është i pamundur? Idet realisht gjithu paraprin proceseve dhe ideja bashkimit të kombit shqiptar nuk është ide e re, është ide që kanë shtruar dhe kanë trasuar mirë rilindasit tanë të mdhenj dhe ka qenë, dhe thot, në gjithë këto vite, edhe në vitet e pavarësisë,
edhe në vitet pas pavarësisë së Shqipërisë, që jemi në 100 vjetorin e saj, asnjëherë nuk është harruar ideja e bashkimit të shqiptarëve. Do thotë kjo ka qenë një ide e brezave dhe nuk mund askush se ka të drejtën për të thënë se kjo ide është e pamundshme. Do thotë ideja vazhdon. Rrethonat shoqërore dhe politike janë ato që përcaktojnë shumë, por janë duke krijuar rrethona që ndoshta do t'jetë zgjidhja më e mirë që vërtet të gjendet një formë e bashkimit mes Kosovës dhe Shqipërisë, që ne ndoshta s'mund ta mendojmë në tërësinë e saj se si do të dukej, por nëse 5 vendet e bashkimit evropian vazhdojnë të mos e njohin Kosovën dhe i krijojnë vështirësi Kosovës për të ecur në rrugën e integrimeve në bashkimin evropian, kjo do të thotë se krijon mundësi të reja që klasa politike edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë të mendon për një formë të një komunikimit ndryshe. Ndoshta faza e parë do të ishte krijimi i një tregu të përbashkët mes do të thotë Kosovës Shqipëri dhe ky treg i përbashkët do të krijonte mundësi dhe hapësira të reja edhe do të fuqizonte dhe do të faktorizonte faktorin shqiptar në Ballkan. Jam shumë i kënaqur që keni ardhur në Tiranë. Unë përpara se të ndahem me ju, dua t'ju bëj këtu përpara publikut dhe një pyetje tjetër. Si vini ju në Tiranë? Në kuptimin çfarë ndjeni? Kur hyni, nuk e di ku, nga aeroporti, se s'ma do mendja të shkonin në Kamës, ndoshta si e kaloni rrugën. Si ndjeni në këtë qytet? Dua të them kështu. Ne kemi ndruar edhe në vitet 70, edhe në vitin të 10 që jemi bashkë me Shqipërinë. Tani nuk jemi krejt bashkë, por na janë krijuar shumë mundësi që të jemi më pranë njëri tjetrit dhe ndjej kënaqësinë në Tiranë shumë të shpejt. Shumë faleminderit që erdhët. Ju jam shumë mirënjohës. Unë ju falenderoj me gjithë zemër. Ishte kryetari i Parlamentit të Kosovës, zoti Jakup Krasniqi, i cili ka bërë një rrugë të gjatë, ka ardhur në program, jam jashtëzakonisht i kënaqur. Ne tani do të vazhdojmë të dashur teleshikues, do ta ndryshojmë atmosferën për hir të të vërtetës. Ju e dini, mbas pak minutash, siç e kemi thënë fillim, vjen Alban Skenderaj. Nuk do të flasim vetëm për televizionin, që është një fushë interesante ku ai gjithashtu kërkon të bëj gjëra interesante, por edhe singulli i tij shumë i bukur, melodios, që përqehet shqip. Tani nuk do të këndojmë shqip, sepse i jam kthyer një këngë shumë të vjetër, kënduar nga të gjithë këngëtarët e mëdhenj, që nga Iva Zaniki, Gjoni Dorelli, e shumë të tjerë, e cila na çon në ato qytete e fshatra me det që kanë fatin të shohin detin dhe hënën. Dhe me titullin Guarda che luna, shiko çfarë hëne, dua që të dëgjojmë bashkë një nga këngët më melodike të njërit prej jazzistëve më të njohur italian të gjithë kohërave. Dëgjojmë Andin dhe Trion. Questa notte senza te dovrò restare, folle d'amore, vorrei morire, mentre la luna da lassù mi sta a guardare, resta soltanto tutto il rimpianto
che mare, che luna. Mirë se erdhët në pjesën e tretë. Për shkak se intervista me cilën do të vazhdoj tani është për ngjarjet e sotme dhe natyrisht për një pjesë të strukturës së spektaklit edhe të shfaqjes televizive ose jo vetëm edhe asaj teatrale shumë e rëndësishme, kam vendosur që të ftuarin tim ta pres tek koltuku pranë tavolinës. Është padyshim jo vetëm një krijues i shkëlqyer, por një duarart maniak i perfeksionit. Ju e dini që ka momente në spektaklet televizive ku veshja artistike bëhet parsore. Po, kemi bërë gjithmonë një pyetje në ambientet e shtëpisë, kur shohim spektaklet të ndryshme. Kush i ka bërë, si janë prodhuar, si kanë mbritur deri në momentin e shkëlqimit. Për këtë shkak, unë do të sjell përpara jush sot në një bisedë formuese, një koleg që e vlerësoj fort dhe që kam përshtypjen kemi që të dëgjojmë për një nga spektaklet më të suksesshme, e natyrisht ai që sot i ka rezervuar vetes shikueshmërinë më të lartë në Shqipëri. Thënë kjo pa xhelozi dhe me shumë dashamirësi. Ai është kolegu im, kostumografi dhe artisti njëkohësisht, Ardi Asllani. Mirë se erdhe. Se ti nuk e marrë në njërë një tuar trokitje të dedikuar. Faleminderit Ardi. Për hir të vërtetës, herën e fundit u entuziazmova unë dhe mendova me vete, thash do të duhet ta thres Ardi në program dhe t'i bëj një jo intervist, po interrogatorio, një pyetësor gati kështu morboz në raport me disa elemente të punës tënde që nuk njihen fare. Fjala vjen, ti tani po punon plotësisht në forcë me Dancing with the Stars, jo vetëm balerina e balerin profesionist, po vipa personazhe të koklavitur, të përkëdhelur e problematik, të cilët përveç se duhet kërcejnë, duhet vishen. Pa diskutim dhe duhet vishen, por duhet vishen për kërcim. Duhet vishen për kërcim. Për diçka tjetër është komplet ndryshe. Sa e vështirë është të merresh me ta? Në vitin e tretë që po bëj dancingun, relativisht jam përpara faktit, mendoj që jam kthyer një psikolog fantastik, do të thotë. Një shrink që ti i qëndron atyre afër që ata të mos shpërthejnë në lot apo të mos bëjnë skena histerike. Ose kam kuptuar tipologjinë e karakterit të vipave, po i quajmë kështu, të cilët duhet fshehin fustanet kur hynë të kolegeve, sepse duan si kolegja ose parapëlqejnë ato të kolege, se kemi dhe kështu rastesh, Krasten, duhet të pranojmë. Unë di kastër këmsha letra anonime, po deri ke fsheja e... Më duke... Po kjo është e bukura e artit. Kjo është e bukura dhe është e bukura e kësaj shfaqje që relativisht të krijon momente emocionale të thella. Dhe mund vërej që edhe Juria merret me fustanet. Në kuptimin nuk mund të shmangin dot një... Në 3 vite është marrë më pëlqen herë edhe nuk më pëlqen herë. Sepse nuk kam dashur kur që të kthehet relativisht fustani në objekt. Do të thotë, nuk e kam preferuar këtë kostumi, është pjesë plotësuese e një shfaqje, kurse si nuk është ajo çka i duhet detyrimisht që të diskutohet dhe e para dhe e vetmja. Nuk është që dancingu nuk përmendet për shumë gjëra tjera, por falë Zotit përmendet edhe për kostume dhe përmendet mirë. Si lind ideja, o kur lind ideja? Nuk e di pse mendoj që ajo lind diku midis orës 4 dhe 6 të mëngjesit, kur njeriu është pa gjumë ose ka dhimbje stomaku. Të bëj javën? Po. Të bëj javën. Kam dhe dhimbje stomaku. Duhet ta pranojmë këtë. Dhe pikërisht është ajo ora që kam dhimbjen e stomaku, ndoshta sepse fle për mbysur dhe shtyp stomakun. Java, përveç se është e çmendur si është? Java nis kështu. Java duhet të nis të premten, sepse kem mbaruar të njëjtën shfaqjen dhe të premten ti merr vesh kërcimet të cilat janë ndarë për vipat. Të mbetet një shtun e vagëlt për të krijuar kostume, një diel nuk mund t'i kërkoj as kërkujt të punoj për mua të dielën
kështu që relativisht e diela mbetet vetëm për mua, dhe e hën e martë të mërkurën duhet të dorëzojmë të gjitha të punë. Të mërkurën dorëzohen gati. Gjitha veshjet gati. Një kostum nuk mund të bëhet a priori me njerë në tavolinë të pritet, të qepet e kështu me radhë. Ai duhet të paramendohet. Si është puna e skicës. Se unë kam parë skicat e A-show të Pallatit Kongreseve dhe më ka bërë përshtypje se besnikëria nga skica tek produkti i gatshëm ishte... Unë duhet ta pranoj që të dyja shfaqjet e producentes Dulaku, do të thotë dhe A-show dhe Dancing with the Stars, biles ditë them që A-show i solli shumë fat Dancing with the Stars në lidhje me kostumet si vjet. Bashkë punua për një teknik tjetër, një teknik të re, të cilën nuk e kishim punuar përpara, dhe javës që shkoj unë patë një burlesk relativisht të mirë dhe të pëlqyeshëm. Në Dancing with the Stars. E nisëm bashkë dhe kështu. Unë kam përshtypjen që ty të shijoj burlesku nga pikpamja skenike e veshjes. Më shijoj sepse unë e prek, jam nga ata njerëz, unë s'dua ta konsideroj veten manjak, po tek e fundit ndoshta dhe jam, që e prek punën nga fillimi deri në fund vet. Do të thotë nga skica, nga i krimi që thua ti. Skicën të cilën ti e bën në çrrethana. Ajo është një skicë që mendohet me tërmend, nuk është në blok, ajo është me ngjyra. Skicën është sigurisht është me ngjyra, është ajo që ne do të shohim në fund në shfaqje. Mund të ketë një 20% shumje, po më tepër nuk mund t'i lejoj kurse. Dhe këtë 20% shumje unë sigurisht ja faturoj kërkesave dhe tekave që kanë VIP-at. Dhe kanë në fakt. Dhe kanë në fakt dhe duhet të kenë, sepse për këtë janë stars. Çmenduria të tipit iqe kopsën e dua më të shkurtër, dua 2 rripa një. Për shembull, dua një kostum të Charlestonit dhe dua të jetë i shkurtër. Nuk ka kostum Charlestonit të jetë i shkurtër, janë gjitha në gjuhë. Janë pa linja dhe janë në gjuhë. Ndërkohë që ne i bëjmë me linja dhe i duam sipër gjurit, sepse duhet t'rregojmë dhe hiret. Po tani në shfaqje televizioni do këto. Në televizion nuk është keq. Sidomos për ata që din, ato dreshat e ata, ato janë, cili nga VIP-at është më i vështiri dhe më bashkëpunuesi? Më e vështira dhe më bështpunusja? Dancing nuk kam mbaruar akoma, nuk mund të them kurse si, domethënë nuk mund të jem... Të vinë me qysqi ose me sakica. Nuk mund të jem i saktë në përgjigjen që do t'jap, sepse tekat vazhdojnë deri javën e fundit, qefet duhen plotësuar, ta themi kështu shqip. Ka të lënduar, ka të mërzitur, ka të nervozuar? Për sa i përket kostumeve? Po. Jo. Këtë vit të paktën ditë them që jo, nuk ka pasur të lënduar, ka pasur shumë qef dashje dhe qef dhënje. Do të thotë dhe nga ana ime dhe nga ana tyre, po kaloj një dancing të mirë si vjet. Ndoshta kjo puna e psikologjisë që unë... Pse Art ka qenë më të vështirë, më pa diskutim, viti i parë ka qenë, ju thash, domethënë, brenda atyre pak o ditëve realizohen gjithë këto gjëra që ti duhet të krijosh iden, të marrësh impaktin nga ndoshta historia e kostumit që ti do të përdorësh, të përshtatësh ngjyrën me personazhin cilin do ta veshi, të gjesh stofën e nevojshme për të prodhuar atë kostum, e cila në këtë Shqipëri kaq të vagullt dhe kaq mjerane duhet ta them për sa i përket këtij tregu nuk ka shumë zgjedhje dhe duhet dalë me një produkt final që duhet presë edhe mesazhe nga miq të mi të cilët më urojnë dhe nga miq që marrin vesh, që më urojnë natën gjatë kohës spektaklit. Ti duhet kesh një entourage punonjësesh shumë të aftë. Kam një entourage punonjësesh, më vjen mirë që më vjen vërtet mirë që ti ma bën këtë pyetje, sepse unë prej kohësh punoj me zonjën e kostumit shqiptar me mjeshtren Shpresa Zaraliu, e cila më lindi dhe po vazhdon të më rri, sepse unë mendoj që nuk jam rritur akome profesionalisht për të quajtur një profesionist i vërtet, dhe vazhdon të më rris profesionalisht deri në ditët që neve flasim. Ditë them që nuk mund të bëj dot... Me Shpresën jemi miq të vjetër. Po pra. Se nuk të ka rritur vetëm ty, ka rritur një pjesë njerëzish që sot të bëjnë batërdira në për artë. Kjo është pra. E gjithë andej. Kjo është pra. Dhe unë uroj që të bëj batërdin që po bëjnë. Kur është marrë me Adi Krasten që s'merr vesh nga kjo punë, me ty, me si jam i bindur që arrini nivele kështu të sofistikuara, marrëveshje dhe mirë kuptimi. Ka moment kur janë mbaruar skicat, është mbaruar qepja, është vënë në manekin dhe nuk është konsideruar ajo që duhet? Ka prishje nga e para si me plastelina, apo ja nuk mund të lejosh? Ka pasur momente të cilat për shembull si vjet nuk më ka ndodhur akoma, besoj në puntatat e fundit kur ezaurimenti nervor vjen është i plot, mund të them që është i plot, ti fillon dhe mendon dhe për vetvrasjen për vetvrasjen jo, po fillon mendon për detin që vjen më pas, se fatmirësisht dancing ushtrihet në këtë periudhë kohore prej 3 vjetësh.
Kështu që ka pasur momente të caktuara në cilat unë jam dalur dhe kam thënë jo, është e pamundur që unë ta kem bërë këtë gjën dhe është prishur në moment aty, pa diskutim. Biles njërën prej atyre gjërave e kam dhe ruaj si fakt që nuk dua ta shoh më dhe nuk dua ta bëj më sepse e kam aty gjithkohës. Nuk dua të pyes për veshjen që ti konsideron më të parealizuarën, se më duket edhe të harxojmë kohë, të shpenzojmë kohë, por cila është veshja që në këtë edicion deri tani të bindi më shumë, të dha më shumë? Janë disa. Një. Nuk mund të ndalem. Nuk mund të ndalem, ndoshta duhet ti rishikoj dhe një herë tjetër Krasta, domethënë duhet ulem ti rishikoj dhe një herë tjetër që të them që vërtet kjo çoj. Unë parapëlqej Charlestonin. Është një ti parapëlqen Charlestonin si kërcim ka një histori kostumi. Domethënë ka një histori në cilën ti do bazohesh. Është një lloj si burlesku që ke një histori kostumi në cilën ti do bazohesh dhe aty ti mund t'i japësh diçka. I shkon historisë ndërkohë i shkon historisë pa diskutim duhet i shkojmë në Google për ta parë atmosferën. Pa diskutim duhet i shkojmë historisë. Mua më vjen mirë për shembull që në vitin e parë kishte shikues që vinin dhe shikonin dancingun, dhe spektatorë që ishin në sallë, të cilët evidentonin kur bëhesh ajo, si me thënë, 12-qja e VIP-ave, kur ishin aty të gjithë të rreshtuar, evidentonin dhe thoshin që për shembull Genta këtë radhë do të kërcej jive, për shembull sepse e kuptonin nga kostumi, do të thotë është e shikon lidhet drejt për së drejti, domethënë kur ka mbritur te publiku kjo sigurisht që te unë ka mbritur e ka kaluar. Jam kurioz të pyes kur i vendos duart në trupin e asaj dreshës, për shembull, që i ka ato këmbët 14 metra të gjata. Ke pasur mirë, dua të them, është ajo një manekin perfekt, si më thënë, raport të ndihmon apo ajo që ne perceptojmë nga larg, jo domosdoshmërisht është ajo që ti prek nga afër? Prek në kuptimin e pa diskutim. Artistikisht në ato momente nuk të shkon mendja ta prekësh në formë tjetër, do thotë, kështu që po ka njerëz që në ato momente spyesin fare çfarë bë. Si jam profesionist. Qartë, profesionizmi pastaj. Po, edhe dresha ka të vetat dhe unë kam të mijat dhe ne të dy punojmë me njëri tjetrin për të arritur atë që ne shohim. Kryesisht ndikojnë bashkëshortët ose të dashurit në preferencat e veshjes? Këtu do dalësh ti në një rast që ka ndodhur me dreshan kjo që relativisht edhe u zhvesh gati në skenë dhe u diskutua shumë. Nuk kanë ndikuar deri më tani, pse të them kot. Do të thotë do t'i bie në qafë dikujt nëse do të thosha që kanë pasur një rast të tillë. Pyetja e fundit. Sa veshje janë deri tani në të tre Dancing with the Stars? Unë ditë them që janë diku gjenden? Në një vend gjenden të ruajtura? Janë të ruajtura neve. Mund të konsiderohet një 1 milion euro aty brenda e bllokuar? Jo, në asnjë mënyrë. Në asnjë mënyrë aty është 3 milionë euro. Po të doni ja u tregoj. Aty është 3 milionë euro, por me numër kostumesh nëse flasim, domethënë është unë për si vjet nuk i kam numëruar akoma, po ditë them që vitin e parë ka pasur 300 kostume. Vitin e dytë ka qenë po gati e njëjta shifër, ndoshta në çik më tepër, edhe si vjet do shkojmë në të njëjtat ujëra, kështu që ka shumë kostume. Janë rreth 900 kostume. Janë rreth 900 kostume. A jeni normal ju në përgjithësi apo kjo dashuria për Ardin? Jo, në fakt ke shumë të drejtë dhe po them një konstatim të përgjithshëm në publik. Spektakli, kërcimi, unë kam bërë vetë shfaqje me kërcim, kanë shikueshmëri të lartë, gara është më vete, Loti që rjedh, Fredi Kaçinari, gjitha atmosfera të jep, por jo se jeti këtu, por më duhet të pohoj që sharmi përveç lëvizjes nuk duhet ta kaloj të gjën, lutem. Falenderoj shumë. Të falenderoj me gjithë zemër që erdhe, edhe komplimente për këto edhe për këtë që janë të orientuara drejt perfeksionit. Ardi Asllani, falenderit shumë. Mirë, ne do të bëjmë një ndërprerje shumë të shkurtër publicitare, pastaj do dëgjojmë një këngë të ndjerë të Alban Skenderajt. Ka shumë çka për të folur Albani, është X Factor, kur ai është një nga pjesëtarët e juris, është Miriami, një dashuri e madhe e cila nuk dihet nëse do përfundojë në martesë dhe kur, pastaj televizioni dhe shumë çka tjetër me interes në një program të kësaj natyre, pas shumë pak.
Po prit atje, po pritëm edhe pa, të na bashkohet dhe hëna. Po prit atje, ti pritëm edhe pak që të pikturojmë jetët tona, e të kalojmë çdo mërzi, e të harrojmë çdo lakmi, sepse një ditë do të jemi vetë, o vetëm ti. O, nër shpirtin të flas, o le të derdhe të dashuria pa mas, ose do çdo njeri, dhe kur e do s'ka kufi, dhe kur e ke s'ka nevojë për fat, o fantazi. Do jem aty deri natën e vonë, dërsa të shuhen dhe yjen. Do jemi bashkë edhe kur agon madje, diellin e zgjojmë nëse duhet. E mos më thuaj, nuk e di, mendoj një herë veç për tani, sepse një ditë do të jemi vetë, o vetëm hi. Mirë atëre, është duarllëkitje e natyrshme për Albanin, nga se duan shumë, por përpara se ai të rregulloj kitarën edhe elementet e tjera që e shoqërojnë kufje e fisha, më lëni të them një opinion personal. Bëhet fjalë për një artist shumë të artikuluar, i cili jo vetëm me këngën, por edhe në prezantimin televiziv ka gjithë respektin dhe simpatin time më të madhe. Mbas kësaj këngë single, që nuk e di pse më mbeti në mendje, për cilën kam disa pyetje, duke patur parasysh që jam në një plan televiziv vetëm, tani po duarllëkitja e madhe që vjen Alban Skenderaj. Përshëndetje, jam shumë i mirëgjeshëm për këtë. Është kënaqësi shumë e madhe. Dua që të ulesh më njëherë Albani, sepse dua të të pyes për le të derdhe dashuria pa mas. Në çfarë ka lindur kënga? Keni qenë në plazh, jo ke qenë vetëm, e shkruan, e bën në piano, e bën në kitarë, të del gjumi natën, e shkruan tekstin që të mos të largohet, pastaj vjen prapë si? Me sa mbaj mendun, ka qenë jo verë, jo ngrohtë, ndoshta dimër, gati, dhe kam qenë vetëm, kështu që s'ka lidhje fare me atmosferën e këngës, dhe kjo është ndoshta kur njeriu arrin që të
të fantazoj me mendjen e tij pavarësisht ku ndodhet, si ndihet dhe me kë e rrethon. Kështu që në një farë mënyre unë mundohem shumë ta bëj këtë dhe nuk dua të kondicionohem nga gjërat materiale të prekshme apo siç është koha dhe ambientet. Më ka bërë shumë përshtypje një shprehje autoironie, karakteristike rrallë e shqiptarëve, të cilët përgjithsisht e marrin veten me shumë seriozitet dhe çdo gjë e fillojnë duke llogaritur nga vetja si një fanar ndriçues i rrethave ku bërin pjesë. Po ti the që në momentin e skualifikimit të atë djalit të ri, dhe më bëri shumë përshtypje se kolegja ime dashur Alketa Vesiu, që në fillim të programit e kuptoi që ai kishte një këngë të gabuar që nuk do shkonte mirë, po ne prezentatorët ti e di kemi inteligjencë shumë të madhe dhe i kuptojnë gjëra se si do shkojnë në program. Po si të qoftë, ti the që çdo njeri nga ata do të futet në këtë grupin e grumbullin e madh të vështirë të konkurrencës, por qoshku shpesh herë mund të rrezikohet. Si është kjo marrëdhënie shumë interesante me hapësirën dhe territorialitetin e secilit? Ndjeshti i kërcënuar sadopak? Jo, i kërcënuar nuk do thoja, po jo, realiteti i atij qoshkut është shqiptar, është aktual dhe është shumë prezent. Dhe është shumë e rëndësishme që të diskutojmë edhe për këto tema. Do të thotë, ndoshta është dhe faza në këtë emision që unë po bëj që ndoshta do preket edhe më shumë këto javë të fundit kjo temë, do thotë çfarë ndodh mbas, është shumë e rëndësishme, gjithmonë nuk varet, sidomos Shqipëri nuk varet absolutisht vetëm nga një grup njerëzish të cilët mundohen të bëjnë më të mirën, varet shumë nga individi, sa është ambicioz, sa ka stil dhe është i bindur për atë që do, dhe sa vullnet ka, sa punëtor është, sa i fokusuar është. Një pjesë mirë e vajzave e djendve të rinj që janë pjesë e programeve të kësaj natyre, ndeshen, ballafaqohen me realitetet të ardhmes shumë të forta. Një pjesë prej tyre, natyrisht që kanë fatin e madh që mbas programeve të arrin kulminacione të tjera të vëmendjes popullore. Normalisht në Shqipëri është e vështirë, edhe për faktin që është një popull i vogël dhe nuk ka shumë treg, dhe proporcioni me këngëtarët është i lartë. Unë gjithsesi jam i lumtur për këto formate, sepse në fund janë formate shumë të mira, të drejtën, përveç që të gëzojnë të ethet e garës. Absolutisht. Dhe jo, janë formate që përveç faktit televiziv, se në fundit unë gjithmonë vazhdoj ta them që janë formate që janë të bëra me muzikë, por janë të bëra edhe me show. Përndryshe nuk do ishin formate televizive, do bëshin diku tjetër, nuk do bëshin me televizion. Është pjesa emocionale, ka pak surpriza, suspans, e tjera, ka pak show, ka pak loj, ka pak dramë, si që ka dhe pak humor. Kështu që njerëzit duhet ta perceptojnë dhe këtë. Por mbi të gjitha unë them që është e rëndësishme që këto formate erdhën në Shqipëri, sidomos për faktin e tregut muzikor shqiptar. Në një farë mënyre janë të standardizuara si formate dhe kërkojnë diçka të standardizuar. Ty të jep kënaqësi? Më jep kënaqësi. Të jep kënaqësi gjithë javës? Më jep kënaqësi, siç më jep edhe lodhje, siç më jep edhe ankth, po unë siç mundohem të jem gjithmonë larg pamës, them që i bën vetëm mirë muzikës shqiptare. Edhe për faktin që njerëzit në Shqipëri, dhe unë jam i lumtur për këtë, kanë filluar të ndërgjegjësohen në një farë mënyre. Kur them të ndërgjegjësohen, them që nëse para disa vitesh, ndoshta jo më shumë se sa 10 vjet, akoma njerëzit bazoheshin në vlera vokale, kush këndon më fort, kush këndon më poshtë, kush këndon më lart, kush ka më shumë shpërthime, a ai është këngëtar. Ndërkohë sot, duke parë që realisht vokalist ka shumë dhe këto spektakle tani kanë hyrë në finesat, në elegancat, në stilin. Njerëzit kërkojnë me stil, po fillojnë që t'i vënë këngëtarët dhe personazhet në sit, si më thënë, dhe kërkojnë pak stil, kërkojnë pak ngjyrë, kërkojnë karakteristika dhe kjo është gjë shumë e mirë, sepse në fundit realisht këngëtar ka shumë. Po ata që kanë sukses sonte janë ata që janë unik, që janë kantautor, ose që shkruajnë këngët e tyre, ose që luajnë instrumenta, ose që janë shumë të çuditshëm dhe të suksesshëm në skenë, do thotë në live, dinë ta bëjnë publikun për vete, kanë një ngjyrë, kanë një simpati, ndoshta edhe jo të përshkruashme, po një raport shumë unik me publikun. Dhe unë investoj dhe dëshiroj që kjo të hyjë sa më shumë në Shqipëri, sepse vetëm kështu mund të bëhen dallimet. Pastaj kalojmë tek puna, që është më e rëndësishmja. Ka artistë që janë shumë talentuar dhe nuk bëjnë asgjë, ka artistë që janë shumë më pak talentuar, në thonjza,
po bëjnë shumë sepse janë shumë punëtor. Kështu që është komplekse dhe them që gjërat po fillojnë po dalin mbi ujë, më ato më të rëndësishme. Dua që të flasim pak për televizionin tënd. Unë kam qenë një fan i festivalit që keni drejtuar me Miriamin dhe natyrisht jam në gjendje të them sot se Shumë faleminderit. jo vetëm që ka qenë një festival i prezantuar pa pretendime, me elegancë, pa dyshim në një marrëdhënie të shkëlqyer me publikun i cili pranoi që në momentin e parë që një çift celebrities do të komunikonte. Më buron nga zemra të them në një sekret tjetër që kur ke qenë në një festival, si rezultati një intrige tipike kafenesh dhe rrugësh, kënga e çmimit të parë u rrotullua në fund dhe shkoi ndoshta në ato labirinthet e pa imagjinuar, por kjo është këto kanë përshtypjen ti di vetë dhe janë pjesë të tërës. Unë ratë partë falenderoj shumë edhe e thënë nga ty, unë ta kam thënë edhe kur kemi qenë bashkë që kam dëshirë her pas here të bëj projekte televizive që janë dhe pak në logjik me atë që me backgroundin tim, kuptohet, dhe e vlerësoj shumë çdo fjalë, çdo këshill, edhe sidomos çdo kompliment i cili për mua është shumë i rëndësishëm dhe më jep pak, si më thënë, më jep një farë konferme më të madhe se sa ndoshta vetë publiku. E thënë nga ty, kështu që shumë faleminderit. Faleminderit. Ti përmende Jo, mbetëm te festivali, do të thoja një gjë shumë të shkurtër, po le them interesante se në pak vite unë i bëra të gjitha eksperiencat festival. Në fjalë këndova, pastaj isha antar i juris dhe e prezantova. Ka në gjë tjetër? Jo, këto tre janë pak a shumë. Mund të jesh teknik skene, si që tonë kolegët, ose për t'i shkatruar të gjitha gjërat, mund të jesh dhe drejtori përgjithshëm. Unë mund edhe ja, ajo është shumë më komplekse. Po, ndoshta mund edhe të pastroj shkallët në një ditë, nëse mbetet për të bërë edhe ajo. Ti nuk e di se që mund të bësh. Kështu që jo, do thoja nga gjitha këto preferoj shumë që ta prezantoj. Është eksperienca më e bukur. Je në një tjetër krah dhe je në një pozicion që je totalisht, si më thënë, i pandikuar nga asgjë dhe je mbi. Gjitha gjërave që mund ndodhin apo mund të flitet e përflitet, ti je shumë në një status shumë të mirë, plus ishte eksperiencë shumë e bukur dhe e rëndësishme dhe nga ana profesionale. Do të thënë për ti e konsideron, për ty që je djali ideal, që ke bërë koncerte, që ke marrë çmime, ti e konsideron prezantimin si një nga etapat e rëndësishme të le të themi të kësaj ecje e përpara? Absolutisht, absolutisht. Duke marrë parasysh, le të themi, botën e artit në përgjithësi, sidomos prezantimi është shumë i lidhur me vetë muzikën, me vetë televizioni është i lidhur me muzikën, është shumë e rëndësishme, është një fushë e re dhe për mua ishte shumë e rëndësishme dhe ishte sukses në thonjza dhe isha shumë më në ankth dhe në emocion se sa çdo isha me çdo lloj arritje apo shkallë le të themi kualifikimi në botën e muzikës, ku ka dhe aty shumë gjëra të rëndësishme, ka akoma ëndra që unë i shoh si ëndra që mund të realizohen, po e di që ndoshta një ditë mund të bëhen, kurse këto të tjerat janë më sfida për mua. Albani, ti përmende kimin. Mund të konsiderohet edhe një fjalë tjetër, alkimia, e cila nga hiçmosgjëja nxjerr metalet e arta, le të themi, po midis teje dhe publikut, në çfarëdo lloj elementi të asaj që ti bën në skenë, këndon, prezanton, flet, reagon, ndjen, hesht, do të duhet kjo. Po në raport me atë vajzën e re, cilën ne si shqiptare pëlqejmë, konsiderohet si një hirushe simpatike, e cila e ka gjetur princin e kaltër, po thuaj në manual, aty ka patur kimi dhe asnjëri nuk e di dhe nuk e di nëse e ke thënë ti, si ka qenë momenti i parë? Aty ka patur sidomos kimi, me fjalë dhe vazhdon të ketë shumë kimi, saqë kam frikë mos ndodh ndonjë kështu në një shkërmoqje, në një dalje kripe nga bazat, për shumë. Jo, dua të them që ne kuptohemi shumë edhe pa folur, ndonjëherë e shohim edhe njerëz tjerë me fjalë. Po ju grindeni si të gjithë çiftet në këtë botë. Absolutisht, është gjëja më normale dhe ndoshta një nga gjërat më të bukura, kam përshtypjen unë të një raporti dhe arrin gjithmonë mbas ta kuptosh këtë. Thua,
kur nuk e ke, ose një moment që nuk e ke, mund të të mungoj shumë. Kështu që, po kimia është tek ne shumë e fortë dhe ne arrim që shumë shpesh të mendojmë gati me një trud, do thoja unë. Ka momente të rralla që ndodh kjo. Kuptojmë shumë mirë dhe është shumë e rëndësishme në një çift të arrihet kjo. Do të thotë që të kesh një vizion, të kesh një perceptim pak a shumë të gjërave bazë. Kuptohet pastaj me ato ndryshimet e vogla që të bëjnë ty të jesh unik dhe të bësh thjesht që të gjesh një vazhdimsi të pamërzitshme. Janë 5 vjet tani më apo jo? 5 vjet. Për të konfirmuar seriozisht që kjo është një lidhje shumë serioze. Ka patur guximin që njëri nga ju të dy të hedh në një batut për në një ceremoni dasme të mundshme në të ardhmen, apo ju e keni lënë këtë gati për të kristalizuar vetë që pastaj del si një realitet cili do të duhet japësh një përgjigje? Përgjigjen ta jap dhe ty tani, po ti atë pjesën do ma presësh besoj me telefona. Të gjitha gjërat e këqija do t'i pres, të gjitha gjërat e mira do t'i lë. Okej, super. Me shaka se nuk ja kam iden se si doli si gjë, po janë ato gjërat spontane të televizionit që po bëhen gjithmonë edhe më inë, apo jo? Me fjalë, unë kam përshtypjen që ti mezi pret që të mund ndodhi diçka edhe sepse... Nuk jam një manjak i asaj që mezi pres, po kur do qoftë që ndodh, jam shumë i lumtur. Ti e di çfarë ndodhi tek Oprah Winfrey disa vjet përpara, aktori Matt Damon u largua nga e dashura e tij Mini Driver në shtëpi, e puthi në faqe, mori makinën dhe shkoi në Hollywood ku ishte studio. Dhe kur shkoi në intervistë, i tha Oprah Winfrey, sot kam ndërmend të them një gjë, sapo jam ndar nga e dashura ime Mini Driver. Domethënë, gjërat shpeshherë nuk ndodhin në shtëpi, ndodhin në televizion dhe çdo gjë që ndodh në televizion, po që është e vërtet, në kushtet kur ka një aktrim masiv tani më dhe jashtë televizionit, janë gjëra që pëlqen, apo nuk e di se çfarë këndvështrimi ke ti për këtë. Jo, mua më pëlqejnë jashtë mase, kuptohet, duhet bëhen me shije, edhe me lezet televiziv, do thoja unë. Po mua më pëlqejnë të dalësh pak nga rjeshta ndonjëherë, kurse për sa i përket pyetjes fundit, jo vetëm që na del fjala ndonjëherë, po realisht e kemi përballuar shpeshherë si temë dhe ju duhet jeni në pozitë jo shumë komode në kuptimin që ti i ke njerëzit që jetojnë në Itali, Miriami i ka në Gjermani, 2 vendet Bashkimit Evropian, të cilat janë dhe afër, natyrisht me një trekëndsh Shqipërinë. Është e vërtet që ku nuk ka pak pretendime për dasma e për qefe. Kështu që them se duhet jetë një diskutim si dhe qysh dhe si do ishte ajo ditë e mirë se ardhur. Është pak e komplikuar në këtë aspekt, kurse për sa i përket kurorzimit, e kemi thënë kështu zakonisht në për intervista gazeta, më shumë se sa në për emisione, po them që nuk jemi, si me thënë, të smurë mbas kësaj gjëje, ne jemi shumë mirë bashkë, në një farë mënyre duke bashketuar, ajo është një gjë formale, le të themi, por e shohim si një kurorzim të dashurisë tonë dhe në një farë mënyre nuk na bën presion. Do ta bëjmë kur të ndihemi mirë, rehat dhe kur të kemi shumë dëshirë për të festuar. Sepse në fundit është një festë e madhe. Dhe është një festë e madhe, do të duhet ishte një festim ku marrin pjesë të gjithë njerëzit e njohur në Shqipëri, apo një festim i ngushtë ku do të marrin pjesë vetëm disa miq dhe familje? Tani, unë nuk dua të bëj atë tipin cool, edhe zakonisht le të themi njerëzit në fushën tonë thonë gjithmonë të njëjtën gjë, po ndoshta i kuptoj dhe absolutisht që them që do ishte një gjë shumë intime dhe jo shumë televizive me atë që ti nuk e përjashton që për kërkesë të një televizioni të current affairs ata thonë Alban sa lek do ti që të të vendosin kamerat gjatë gjithë ceremonisë ku me siguri do minimalisht 2 njerëz do këndojnë nga një këngë, një duet u bën 3 ja që është një mini koncert. Ideja është që nuk kemi dëshirë që këto gjërat e jetës private ti mpleksim me punën. Dhe them që shqisash do jetë një fest, po festa zakonisht bëhet me njerëzit e tu të dashur, me njerëzit ku nuk e komplekse, aty ku festohet dhe mund të bësh gjithçka. Dhe them që në këtë formë kemi dëshirë që
ta kurorëzojmë dashurinë tonë dhe kam përshtypjen që nuk do vonohemi shumë. Me thënë të drejtën, ka një pritshmëri në raport me këtë. Unë vërej që edhe individualisht, po edhe bashkë. Çmimin atë. Do me thënë, vetëm televizionet që janë realisht pasura dhe që kanë lek cash të hyrë në konkurim. Pastaj të tjera që kanë dëshirë të madhe dhe fjalë të presin në rastin e dytë dhe do t'jepet ideja. Kam një pyetje të fundit për ty. Ti je ndër ata artist që ke fatin të udhëtosh, sidomos në viset shqiptare. Cila është ajo gjë që ti e ke kuptuar, një gjë e veçantë, një perceptim totalisht personal i yti në raport me shqiptarët o me shqiptarin në të gjithë trevat ku ke kaluar? Çfarë ndodh me këtë temë e cila po diskutohet shumë sot në raport me kujt i përket çfarë bashkim, jo, si jemi ne, jemi të ndryshëm, jemi të njëjtë, si është identiteti shqiptari që ti ke takuar? Me fjalë, okej, kam qenë pothuajse në të gjitha treva, nuk kam qenë vetëm në Preshevë, në zonën që është, si me të ndahet kufiri i Serbisë, vetëm atje nuk kam qenë, kam qef që të shkoj sa më shpejt, dhe pak a shumë kam qenë kudo, ku ka shqiptar. Kam vënë re diçka. Ka dallime, ndoshta edhe thelbësore në nivele, le të themi, kulturore apo të përditshme, si me thënë, zhvillime të ndryshme, duke qenë që kemi qenë të ndarë. Jemi totalisht njësoj, ama në rënjë. Që nga forma e kokës me cepa dhe deri ku? Duke filluar edhe nga unë, ndoshta pak. Po, jemi njësoj, si nga koka, si nga këmbët. Si nga zemra, si nga truri. Absolutisht. Jemi absolutisht njësoj. Në të mirat dhe në të këqijat. Edhe këtë e them me bindje të plot. Shiko, unë jam një farë ekspert i vogël, në kuptimin, unë shkoj e prek, shkoj në terren, e prek. Për të gjithë ata që takohen me njerëz, veprimi i parë që ndodh me njerë pas takimit është që fillohen bëhen ekspertiza. Albani, unë të falenderoj me gjithë zemër, më vjen mirë që e përfunduam bisedën me këtë temën e njeriut. Faleminderit shumë, faleminderit publikut. Unë të falenderoj me gjithë zemër që ishe edhe shumë sukses. Dhe më fto sërish. Do të ftoj se s'bë. Faleminderit shumë. Ishte Alban Skenderaj. Gjithë të mirë. Edhe orkestra jonë do të duar drokasi se patën rastin që të këndojnë me ty. Mirë, ne kemi mbritur në momentin e fundit të dashur teleshikues, do të takojmë përsëri të martën që vjen. Sot kemi pasur miq të veçantë në program, natyrisht do të kemi edhe gjatë këtyre javëve në vazhdim derisa të përfundojmë ciklin televiziv, të përgatitemi pas verës për një cikël të ri, cili do të jetë më me kërkesë, më me ego, dhe natyrisht shpresoj më me shumë ngjarje televizive. Duke ju falendëruar të gjithëve për vëmendjen, bye bye, të martën që vjen. Via via, vieni via di qui. Niente più ti lega questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via via, neanche questo tempo grigio, pieno di musica, di uomini che ti sono piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you, chips, chips. Doop-be-doop-be-doom, chi-boom, chi-boom, boom. Doop-be-doop-be-doom, chi-boom, chi-boom, boom.